Llogarisim numrin e molekulave të trioksidit të sulfurit në 2 mol, duke ditur që numri Avogadros ka vlerë 6.23, kurse konstanta Avogadros 6.23 mol minus 1. Nga ekuacioni për sasinë e substancës, që është e barabart me hersin në mes të numrit të molekulave, ndaj konstantës Avogadros, ne mund të nxjerrim vlerën për numrin e molekulave të trioksidit të sulfurit, që do të jetë e barabart me prodhimin në mes të sasisë së substancës së trioksidit të sulfurit dhe konstantës Avogadros. Pas zëvendësimit të vlerave për sasinë e substancës dhe vlerën për konstantën Avogadros, pra 2.0 mol dhe 6.23 mol minus 1, dhe pas thjeshtimit të njësis mol dhe mol minus 1, ne fitojmë vlerën për numrin e molekulave të trioksidit të sulfrit, që është 12.23 molekula.